17 pasagjerë në bordin e avionit Japan Airlines u plagosën pasi ai u ul në pistën e aeroportit Haneda dhe shpërtheu në flakë, raporton transmetuesi publik japonez NHK, duke cituar zyrtarët lokal të zjarfikësve. Nuk janë dhënë detaje të mëtejshme për lëndimet e tyre, më shumë se 100 kamion zjarfikës u dërguan në vendin e zjarrit dhe shumica e fluturimeve janë anuluar. 5 nga antarët e ekuipazhit në bordin e avionit të gardës bregdetare të Japonisë vdiqën dhe një u plagos kur u përplas me Japan Airlines. Pamjet video treguan avionin me rreth 400 pasagjerë që kishte marrë flak ndërsa lëviste në pistë. Aeroplani u pa më pas në një ndalesë me njerëz që përdorin rreshtje emergjente për të ikur nga therri ndërsa zjarfikësit u përpoqën të luftonin flakën në rritje. Avioni i rojës bregdetare do të fluturonte në prefekturën e Niigata për të ndihmuar me përpjekjet për lehtësimin e tërmetit. Të gjithë pasagjerët në Japan Airlines, duke përfshirë dy nën moshën 2 vjeç dhe 12 anëtarët e ekuipazhit në bord, u evakuan në mënyrë të sigurt. Fluturimi 516 i Japan Airlines ishte rrugës nga Sapporo për në aeroportin Tokyo Haneda, kur u ndez nga flakët. Linja ajrore i tha CNN se po hetohen detajet dhe shkaku i zjarrit.